Po ja kalofsh mirë. Hajde. Hajde vogla, kale mirë. Kur do të vish të bëjmë muhabet flasim vet. Po nuk e dëgjova për RAG. Po ky s'pengon o, o, o ekër, ky s'pengon o, o ekër, jam në rrugë o gji, me sene, nuk pengon Blertoni o ekër. Po po un kam qef një me një muhabet. Jo ekër, se jam me sene, është my brother. Une, une pjolo, pjolo tek e tek, bani lla, tu tani ma qelloj vindi. Delo bir bro, hajde. Hajde, Hajde, të kush përshëndes. është RAG? Qa oj shoku e paske këta që e thërret bir. Kush është RAG? E thras bir, po nuk e shoj me non. Mashallah, e respektueshëm. Po pra. Ha vlo, kush është RAG? Jo po RAG, no? Jo se jo. Për zotin. Ka Jo, qenë e- part në Londër. Po ti ke dëgjuar për Johnny Black? Johnny Black. No. Po. Okej, na këta janë më të famshëm se RAG. Nice. Yes, thank you. Tash për këto dhe ishte më pyet për RAG-n. Real Albanian Gangster. Po. U, ja unë kisha zemrën, unë jam me shqiptar të mi, po shallojnë të njetër. A, ke dëgjuar për ata? A shqiptar që në kana? Po, Allah. Po jemi njësha. Po këta po të pyes. Po rëp të shpis, jemi hekra, jena me sene, krejt, RAG-a. Nice. Nice to meet you, my brother. Këta Johnny Black ma për, ma përshën, eh, ma përmend shumë herë. Po është është dikush i jemi si ka vdek prej kancerit, a kupton edhe kena luftu me, me dhez ky emër, me mbjetu ky emër. A është njeriu jot që ka ndruar jetë? Po, Qofshin, qofshin inshallah. amin inshallah të krejtve, inshallah. Kejt qasoj rrugë jem, s'kem qa me bo, po s'kena dosht emri i tij me up kurrë, e kena formu grupin Johnny Black. Po në fytyra në kamera s'kena qitë kurrë, s'kena dosht fon Njeri për... nga juve nuk ka mbajt fytyrë. Urdhë? Asnjeri nuk ka mbajt fytyrë. Jo, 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 veç kështu që na kanë bo taj tag e kështu se s'kena dosht mu prezantu e kujna është tek është qa është. Kena marrë shumë repera në aty, kështu Subhanallah me. Jeni? Ishte gjithë ishte gjithë estrada vëlla. Nga po kuptoj gjithë estrada. Çilin. Krejt estradën e kom pos në emision vëlla. Çil, çil ke pat. Hajt përmendën ai një të kallzoj a kom pos ajo. Nuk e di, unë po të pyes. Nuk jam marrë shumë me estrada. Përmendën ti ndaj këndën e ta kallzoj që e kom pos, kënd të përmend. Nga estrada e Shqipërisë vetëm 2-3 që ja, kanë qenë legjenda që atëherë, që janë nivele që i njohim të tërë që i kemi dëgjuar. Janë çuna që janë kthyer nga Londra, edhe kemi Unikatilin. Unikatili u kon ka najtën atë studio. S'ka bo najtën. S'po të dëgjoj, nuk po të kuptoj. Vlla kanë ardhur njerëzit në Europë që janë internacional, janë super blessed. Duda, ka Kanë qenë ardhur kanë nejtën në studio, për shkak që na i kena ofru talenta në ndim. Me jau jep, nëse ki talent ta kena jep veç grahe, apo më lësh mi gro. Pa Talent. pikë interesi, pa pikë interesi, në fundin na kon kitë shumë. Nuk e di se unë po flas për kohët vjetra vëlla, unë kam shumë Edhe po të foli boll kohët vjetra janë, para 5 vjetësh, 4 Kur vjetësh. flas për muzikë, unë kur flas për muzikë, po flas me komentet, më fal Bali. Unë kur flas për muzikë, unë flas për talentet e rrugës, unë flas për muzikën që e dëgjonin të tërë më të vërtetin. Si për shembull Real Albanian Gangsters, të tërë kanë dëgjuar. Me Të gangsters. e bon ai këngë ti, ë? Po punoj me sa projekte. Unë sot e, më vajta u dorëzova sot edhe për çunat që jeni me çështje të vogla është shumë kohë e mirë me operaqit, mos rrini në aratisje. Jam mbush No burqet. comment. No comment. E no comment është diçka që e kemi derdhur me gjak. What's your name? No comment. Your last name? No comment. He was there th- this time. No comment. Po, o vlo, ti nashta s'po të vjen i notë që po të, po të imitoj, a? Se s'jam të të vendu, jam të thonë qa ke thonë ti. Nuk vjen i natë, Bali, unë jam mësuar. E di si s'vjen i natë, zi, jena në parking me sene me o ikër. A jam të rejta? A jam të rejta ikëra? Qa ko ka budalliçka? A e provojna pak qëllina ma i fort në loj? Po me loz lojën. Hajde. Lozim. Këshiru. Kam filluar ai çik los TikTok. Je besimtar. Shkojnë gjithë leksi qik. A je musliman Bali? Alhamdulillah. A beson te profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Më folën prind vllo pesë vakte i kam. Po një pak. Pesë vakte, e di sa i urrente profeti njerëzit që bënin mimik. Ça bënin? Njerëzit që mimikonin njerëz të tjerë. I urrente shumë. E ti be tash edhe nona e baba më folën, unë s'jam tu folë se pra s'o që e praktikoj, po të frikën ja kam atij nalt, elhamdulillah. Edhe gjithë për çdo sen them elhamdulillah, ça të kam n'jetë. Yes, thank you. Kurrë s'e harroj, a blen alkool nuk pi, vllo. Ma bëde festën ego, ma bëde. Subhanallah me, barazim. Ma this ain't no barazim. No way man. Po shkon ndeshja, pash që kishe një ndeshje me me një të fortë. Kush është ai o ekër? Kush është ai? Përmendja emrin, mos thuj një të fortë se Nikol Shuk. Sa ke si flet qështu? Nuk di gjë për mua ti, për shoqërinë time ose për mua. Po di e gji se ti e ko Wood Green e gji ti orë në të në e gji në King. Nuk, nuk di një gjë, unë me vërtet jam nejse, nuk kam rëndësi pas, besoj se njerëzit e dinë shumë mirë, sidomos ata që përmendin. Ata që i përmendin me njohin shumë mirë. Më kam big match me vllojn tem 1 million. E respektoj pse e respektoj se edhe kom dhejnë spitina, të imitu ato. Ty ja kom nis me të imitu, me të imitu vën. Prej në Dubai kur e po të qatë punën që ke që ke hitë 5 orë. Qatë tani të kom imitu. No way man. Na duhen 12 veta. Kam filluar i qiklos TikTok. Më ka pak si kur futëm me goca. Para 17 vite burg. Jo, 16. 16, më falë, Allah i njësta rritën. Se... As ke tatuazhe, ça kuptimi kanë tatuazhet e tu? Këto ba blok, po a, a guxoj me fol shlirë në live-in tënd mër? Folo, po dëgjoj. Po në foli pak banalitet pak. Realitet, po. Realitet e banalitet dyja. Ça do me thënë balitet? Është ora 1:40 shëruna qa foli. Bit, thank you Bitman. Much appreciated. Bro. Thank you for the love and support. No way man, humbëm. Nga vlo. Po, ty Ato me- është i parë, Leoni, do me thonë, për cilës t'ja shti dorën me mes të komve, ja dridhi, do me thonë. Ja Po, fut fol- dorën mes këmbëve, po flet për goca. Ja fut mes këmbëve vlla. Edhe Leoni u kallxu, do me thonë pse. Sa e ke po Leoni kur bën, "Aaah", e kupton o eker. A tash ti kjo dora është si vibrator, a, kupton, nejse. Ky huti, këtë, e kom bo pse kom nejt gjithë jetën natën qut, edhe kom, Me sene o eker, kam pi pak. jo alkohol, jo alkohol, ato gjethën e pi, gjethën. Johnny Black, veç që të kallxova çka është, një lule ja kom jep që ti emrit, një trëndafil për këtë emrin, dhe qa kam tjetër sen, këto e kam, nuk jam ai djali që foli, që nuk shoh, nuk ni, nuk foli, I don't see, I don't hear, I don't talk, No comment. no comment. Këto e kam djalin e tezës që jam rrit me të dotin, elhamdulillah gjallë e kam top multimilioner. Edhe këtu e kam vëllon e dotit, që i kam djal tezës bash, çuna teze. A është diçka që i ke parë, i ke pa qef, apo i ke kaluar me jetën tënde? Me jetën tënë, jam rrit me ta vëlla. Kitë senet ma të forta që i kom provu në jetë, i kom provu me ta. Ku jam shku, qa kom bo, venat ma të forta që i kom shkel, i kom shkel me ta. Edhe s'ja varroj kurrë se i kam ta mend si vllazni, i na rrit bashkë. Nejse, tash të këtë e kam një qikë si po ecë këtë një rrugë pa kthim. A pse? Edhe një lot këtë që po qonë. Se e ka hup rrugën kjo. Se e ka hup rrugën kjo? Se këtë ka qenë një emër i një femre, të dashurës time, Eksi. Tani ja kam vu këtë, se ka qenë goca e parë që e kam dashur të eke. Edhe këtë syni po kom për to. Këtë e kam 72 dy kallosha, si vinë 72 vjet me kallosha nëse kemi probleme na i kënd. Qa do me thënë 72 është grupi juaj që Shkronja e 7 në alfabet anglisht, G e dyta B, 72 Johnny Black. oh, Johnny me anë të axhës. Po Johnny Black 72 më. E që shtë vëlloj, shkash të kallu. Komplet tatuja pa blek i kam edhe da, vere kam edhe mocën. E kom bo tatu edhe mocën. Po e kam bo një vend që s'bo me kallzu. Veç me kejt ato që atakon, ato i shti me bo milin në një moca. Grupi i kundër... No, wait, man, humbëm. Nuk ishte dhe aq keq. Pali, kur e ke ndeshjen ti? Me dhjetin, vëlla. Datën 10 këtë muaj. Po, me dhjetën në ora 9, me 8 me të Anglisë. Nesër. Nesër i bjen që është po. Po t'isha, nuk e di, s'kam qef me e vënë këshilla njerëzve se e urrej kur provojnë të ma bëjnë mua këtë gjë. Po mos loz lojra, më mirë ndërtoje me muhabet edhe i thuaj njerëzve që ke ndeshje. Jo, jo, në Big Matchin kom e kry me të, masi e kom nis me të të imitu, do të me bo atë Big Match. A mos bëj mo lojna të mëdha, kur njet mo. Veç ato kom dosh, masi kom lejs pi tina, a kupton? Mbas asaj loje nuk do bësh asnjë lojë. Po, jo loja kështu për qef që shtë po, dhe vete hajde lujna një lojë për qef, si me ty gjylua. Me qa është dënimi i lojës? A do me lujt me dënim? Unë edhe ti. Po. Jo, po të pyes. A, me ato, jo së pa dënim, a veç qëlle ma i fort. One million, two million, ekër. A e keni me dënim? Jo, jo, pa dënim. Cili është më i fortë, o ekër? Kena mi mua të fortë. Dënim, ja, 20 luan. Jo, jo, se veç do të me thirr dotën në telefon tani i gjumë 50 ai për notit. Jo, vetëm e bë që ta bëj më interesante. Po jo shok jam se s'po duhen as me nguc ato as sem veç po dojnë ami më të forcat. Po edhe Edhe Mili se- edhe Semit i kom Semit i kom thonë mos hajde me gju as te on as te ai. Pse se dojnë ami As, më të as forcat. Mili nuk e ka problem. Mili është djalë rrugë, nuk vuan për 20 luana. Nuk nuk është Po kost. se ka problem ai, po na jena shok, s'du me rënu as në ato as ai mu. Po për, për audiencën do ishte diçka sportivitet që do kënaqesh. A kena, e kena në audiencën e ekër deri në 8 sa bojt 1000 veti moj. Sa veta keni? 1.3 o ekër. 1300 veta. Po su subhanallah me. Po mund të veni diku tek 2000, 5000, 10000 ta bënit me dënim, 20 luan. Ekër, o ekër, o ekër, 2000 veti kam të regjistruar në Big Match-ën e. Kësi tenisi lojvin 2000 veti kam rëna. Plus qa vin, Se se bëni me dënim, se edhe Mili është djalë rrugë, nuk është diçka për atë, nuk e ndjen. Po normal se djali rrugë o ekër është me sen e në parking. Dëgjoj, me sene nuk rrin shumë njerëz do të Londrës, se janë dënimet nga 30 vjet burg për jetë. O lojën e kom po real është djali, kom fol WhatsApp me të. Nuk ka djalë që veç fol. Për ashtu mund të marrim të tërë në telefon kështu fshera si vemi te një pikë baze, po ata që Goq, unë ka kallzu djali shumë sene pa shanallën e i kom po me sytë mirë në budallë që jam. se di qysh sa po më E kupton. pse o vlo ke lidhi noti kështu o vlo? Ju ju keni keni nejt e ekër, qa qa kjo punë kështu? Unë flas realitetin, vlla. Live-et e mia vetëm i ke ru. A do me you wanna talk about runes, we can chat runes all day long. Tha. O ekër, o ekër, në veç pak, në veç pak. Ti, ti ke qenë HB, unë të kam përcjell pse ke qenë HB. Jo pse të njohën ty si goq, se të kam po veç në klip nashta. Ti nuk më njeh mua si HB, se për çata Për zotin e madh si HB veç të kam njoh. flas unë, nuk kam I ain't got a chat about all that. Kanë e kam pyet, kanë e kam pyet, kush është ky more që i ka 40000 veta live, qa bën ky? Po është i HB, s'ka thonë. Tash pra naj pro. Um, për Qa sen, të ti se më fut Vinzi edhe Stealthy si bojnë 40000 a? si e? Më fut live Stealthy e Vinzi si bojnë 40000 vet live a? Janë 80000, jo 40000. Edhe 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 100000 bob ti bojnë ata. Inshallah. Ky është stili. Është është diçka që më pëlqen kur kur ti shikoj, kur e O shikoj. vëlla, dora në zemër, thuj qa dush. Ti mundesh me thonë qa dush i ke pos shok, nashta edhe jeni ma mirë, jo i dini hollet e juve, problemet e juve. Po në shqiptari janë nishat. HB-ja. Thuj qa dush, vëlla. Këtë ja dina kom përmend, çdo Black është kompania juve më kontaktuat dhe mua doni ca projekte, ka mesazhet këtu unë tuaja. Doni të bëni diçka personale me që Nëse, nëse, ej, Johnny Black si kompani është është e nolne. Jo, po ej, do më të puta, do me me mu bo, qa? Po s'ka shans pasha Allah. Për çka me thirr Johnny Black ty? Po, po deshe ti nxjerrve mesazhet Po private. po shallah, unë nxjerrë, haj, tek shirëm ku të ka shkruar ti Johnny Black nxjerrë. Juve më Që ti si nxjerr, që si nxjerr mesazhet je të rrejt, je të rrejt, je të rrejt nëse si nxjerr mesazhet. Nxjerrë. Nxjerrë mesazhet. Po ej, kër mesazhet bi pres. Po e shikoj pak këtë TikTokun e Shqipërisë sikur keni një lloj urrejtje kundra. O s'kam urrejtje o vllo, munesh me fol mu knaq me mu këtë muhabet kurr s'trenoj. Po mos thuj më ka shkru Johnny Black se Johnny Black u nal që dy vjet. Që tri vjet. E kena nal na emisionin, krejt e kena nal, s'dojna famë. Alright, bro. Po mos thuj o vllo më kanë shkru, se ti atëherë po thuj më kom burg, ti në burg e kon. Ku të shkrujti ty me të nxjerr pi burgi Johnny Black me ardh me knu te na Johnny Black a. Me sa, e kemi kishe mësu që ta stila këtë s'bën o vllo. Bërre drejt o bo. Shok i ke pas, si e zbit njojnë krejt, pranoje. Për zotin e madh po i nxjerrë ti qata mesazhe që të ka shkru ty Johnny Black një herë unë kurrë në TikTok s'hi mo. Kurrë në TikTok s'hi mo. As big match s'muj as big match as sen po jo shok se e di unë budall s'jam Johnny Black është i datit i, i u kon edhe i, be, i besortit që e kena mojt që e kena dojna krejt njejt po si ty si goq kurrë në Johnny Black s'kena thirr s'kena njoh bile që ekziston apo Edhe i durimit, bablokit. Kam kallzon për emision tem dhe më keni shkru, që në me qa thënë. O e, unë nuk i një ata tjerë që janë kom punëtor aty, emisioni u konë joni, o shok, i joni, personal. Unë jam i aty kom pordh, jam dhi me dosht, qa dush kom bo. Si më kallzu për sallon temin, o vlo, që ja nodhën? Jo, jo, e, s'thash për Enisën. Enisën e kam vlo, Edin e kam vlo. Ata janë gangë, me, me të vërtet janë gangë. Kishe po thu naj kameraman aty. Jam të të prit mesazhet të guq. Pali ke drejt po, mbase ka qenë ndonjë kameraman edhe jam bërë unë pak i kënaqur. Drejt. Po. Jo, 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 veç pak. Kameramonat, mundet me të shkru të Ka qenë ndonjë kameraman edhe më është bërë Po e, këtë kameramoni vjen aty, po më thotë që Johnny Black jam i rreth dhipat aty, më fal shpreh, i rreth dhipat thotë që në vetë Johnny Black rri, a disa ca njeri kanë zonë femën ashtu bre. Veç ti ja qit reklame për mas. Ke drejt, mase ka qenë ndonjë kameraman e ka dashur të shfrytëzonte rastin me audiencën. My brother Big Fabio. Që shtë vëllo e kër, bablok, se s'rajën e i disa. Jo, drejt ke, drejt. Jo, nuk po them që po rren. Ke shumë drejt. You're right. Maybe it was one of the cameramans or something and I go a bit happy. Maybe. Yeah, I probably go excited and happy. I thought, raw, I made it. Johnny Black, you know. Maybe, 150 euro ata zvetën në bob, 150 euro rroga, 200 s'di sa i morin për një epizod. Yeah. Ata zvetën, na vetëm, na, na aty kush ulet në karrik. My brother Big Fabio. Po, mbasi u këna, u bëra unë pak kështu ja, u bëra excited, mendova Johnny Po Black. mirë. Po nuk kisha dëgjuar ndonjëherë, vetëm kur u interesova. Mbas kontaktit që më kontaktoi Johnny Black. Po, Më fal, kameramani Johnny Black. Po vallahi Johnny Black, ty si kompani s'ka kontaktu kurrë. Tash qa punojnë aty, shkruajnë gjinja, çka vëlla sa njeri o hi aty o dol. Sa njeri ka hongër, ka pi belesh aty. Good one. Po ndonjë gjë tjetër Bali. A do ta lozësh e një lojë apo do të kursesh për E lojën? lozi, e lozi për që veç me like të mujti. Veç me likes inshallah, me mutsh. Hajde, inshallah. Oh, wait. E pse o vlo të hupi audienca, bë me di? Mua pse më humbi audienca? Po që kish, kishe 10.000 veta të paktën e kishe. 10.000 veta në live. A këto dramat e fundit ta preshën pak? Qa drama? Drama janë konkret me daj. Në çfarë kuptimi, do me bëj intervisti apo do me fol me mua për mua? Po jam të të pyet e ekra, janë drama, qa janë në burë, sepse të kanë audienca. Bi, thank you G. Drama në çfarë kuptimi, nuk di drama unë, po nuk kam parë ndonjë lloj drama. Po s'di o vlo, e se kuptoj sha, hypa në avion në Dubai. Po ecja për 5 orë në Dubai, po ikja të merë avionin e fundit, që po shkon të në fund botës. S'di, që të s'pi kuptoj, pse në fund botës me shku ti? Ore, a ka ndonjë ndeshje, a mund të organizojmë një një me një me këta tiktokurët o vlla. Dua të dal një me një ndeshje boksi. Live me kamera. Kush është burrë live e pa. Ja, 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 e ke gjetë një. E robt e shtëpisë kush është burrë. E ke gjetë një në boks. S'jam, s'jam për boks. A ka ndonjë kardër, ndonjë burrë që është burrë, se gojës Po gojë, nëse ka, di gojë, mos e nxej vlloja, mos e. Gojës i japim shumë, a ka ndonjë kardër që Ngëm, ngëm, prit, se s'ko, s'ko, o bob, ngëm, ngëm. Unë akoma po merrem me piu piu. Yeah, that's so good man. Piu piu edhe unë mund vete te baza të marr piu piu. Unë vetëm me piu piu. 30 vjet burg me mbajt piu unë vete në me nuk zihem me grushte o ekër. Unë jam akoma burrë vlla, unë jam nga kohët e vjetra. Ziu me grushte, priti plumbat. Pres pluma. Ja besoj se ngucka është djali djali i mirë. Pluma të vinë që andej nga Kosova të vinë këtu në Londër bro. O djali i mirë është ngucka është. Po ashtu. Pse me të nguc ty? Djali i kthym kafeja, çe çe ngucka ka një respekt tan tan. Fer pi lyp tam nga Penini. Tu po habitem me shqiptarët, ç'ne jeni ba shumë shumë të egër e kundra. Unë unë o vllo, ngam. Unë me bo me thon këtu jam kosovar thonë të ka qi serbi. Ça s'më thonë. Kështu që unë jam shqiptar edhe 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 pse jetoj në Kosovë unë jam shqiptar me zemër. Asnjëherë këtë Bali, po edhe unë boshnjak jam, nuk ja kam thënë asnjëherë. Unë jam shqiptar me zemër o vllo, s'muj me thon Kosovë jetoj. Than s'than këta të ka qi serbi, unë s'them. Po nuk e di ç'ne e kemi këtë këtë një çik urrejtje që kemi qef të kundërshtojmë njëri tjetrin shumë. Mirë, a më tregon diçka, du me të thonë se lej këto tema o vëlla se për ne as mua as ty as na s'kena gju pushkë në kësi në luftë. S'na takon neve të fol për këto punë. Po nga më shok jam, ça ta merr menja për kongën ma të fortë në dyje. Më vjen inat e gji, më vjen inat. Po kanë Ejvi Mulla. është legjendi, Unikatili e gjithmonë ka me ngel legjend. Çka je tu thonë o shok Unikatili na e dina po stajli i ri që po vjen o vëlla, ete po o vëlla. Stajli i ri. Po, a s'e ke ngju këtë kongën e Ejvi Mullës? Nuk e di se a unë po ta them me vërte unë kam qenë që 13 vjeç kam marrë 16 vjet sistemi i Anglisë të jetës time. E qysh a boshnjak të jetë asha? Sistemi i Anglisë ka marrë me vërte 6 i vogël i shkurtër po është i keq. Është i keq se merret me piu piu. Hey. Po ha, çka bëri Milit? Mori në telefon te ndonjë bilardo kështu edhe. Ej, gjumni sa këza sa të mën edhe të si kordela. Kit korin ma thit, pore marrën e. Gjumni. O Bali. Ej, kë. Hajt, mori Milit e kur ishte te ndonjë bilardo edhe. O, o ekër, hajde veç në parking o ekër. S'ke, s'ke ma shumë punë ti. Hajde veç në parking o ekër, na ke në parking të të prit, mos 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 bëj që ishte në kët në TikTok. Hajde në parking. Po të pyes, po flas me ty, atë mori kur ishte te ndonjë bilardo. Po, flet, më ka tregu shumë sene, ma ka tregu edhe motorin si ka me të kap o ekër. Cil motor tregoi, 400 apo 500? E, i njeh ke mirë ti, të ka lafru në parking pak. Po, unë mund të vi kështu ja. Ane, të kallëzoj pa blok, që në të rrezik kur dal përpara. Unë po të them punë të po, punë të po keq i ki, mos shko vëlla jam, mos shko se punë të keq i ki, po të kallëzoj, mos gabo më nis për parking. O UK, jo. Ta thot shumë, po. Atje nesë, atje nesë veç me ushtri pa blok, pa ushtri mos e nis. Aty ushtri no, do të thonë, ka ças mos do të pos. Shumë sene do të më pos. Ma bëda Evi Mula, How to understand you fam? I swear to you, I'm trying to understand you. Kush do mu kop me mu? Hajde në parking na kini. Që pi Kosovës haver në parking i zgjidhi krejt senet. Hajde në parking o ikër, a vjen në parking. Po të pyes, atë mori kur ishte te ndonjë bilardo, tregoi ndonjë gjë nga bilardo. O për zotin e madh nuk ishte në bilardo ato jesh. Aty ishte toka që e kishin zapu këta një lagje komplet, edhe ti mujsh me iq atë lagje, pa doli plagos ça dush ki. Duhet po po hyre në atë lagje plagosesh. Do plagosesh direkt o ikër. Janë të të prit me sene çuna të ikër. Hajde të në parking o ikër. Se si jam budallon vetëm në parking. Po më mirë, më mirë rri aty ku je rreth të shtëpisë. Kape avionin që po ikën në fund botës. Ka, Vallo, i shlirë kape qatë avion, mos e nis për parking. Okej, inshallah do vi të shikoj Prishtinën. A the vetë do vish në parking? Jo, jo. Po, po më thojnë bile çunat, po më thojnë, thuj, a the vetë që do vish në parking? Pse? Pse, a ke thonë vetë se do, do kthehet fantazma e Londrës? Subhanallah me. Atë ke thonë. Tash pe presim kur po kthehet fantazma. Jo. Veç po të kallzoj që as fantazma s'e nër atë, se e kopin laserat. Po. Me Kemi shumë. laser, kemi laser, o my brother. Jena me sene. Shumë drejt ke. Njerëz kur s'u regjistru Big Match te unë e kam Big Matchin me 1 million, ma bëda mili, Priscilla, e kam Big Matchin me milin me të dhejtin në ora. Shkoni regjistro në Big Match në bio. Qa moshe ke, Bal? 32 vëlla. I bëj tash, edhe një edhe ditë. Jemi një të moshë. Po era ta mos sa ma i madh duke është ai nga ikën e moskën sa i ri jam është. Unë edhe në dy vjet i kom mojt, po qështu s'm ka plok, po ty të ka plok shumë buri. Ty duke sikur të ka rënë floku, se unë me 16 vjet Pa brenda ke si flet qështu o ekër, ku më kanë rënë flok të ekër? Më ka pas aksident që të ekër edhe s'më kanë rënë flok. Kur qefesh, a qefesh katror apo qefesh brinjësh? Bo, edhe në mi lëshu shishkat përpora qështu e nxjerrë kufizimin. Si ti? Po hajde ta shikojmë një vizin e kokës si e ke? Po që më ras me sheo, bo, pa qa? Veç i kom prej shishkat, të A bo. di që, a di që jam me 16 vjet stres brenda në birucave? Me 16 vjet e kom biruc? 12 i kam bërë brenda në biruc, kurse 16 vjet ka marrë sistemi i anglisë nga jeta ime. Inshallah më Allah këra derë se zatejt as të as as një onë, po po të kallëzoj pa blek mos shkon parking. Punë të keq i ki. Nuk është shumë vështirë të vesh në lagje, sidomos në Po, çdo ti më nësh nashta miro kështu me në autobus a najsen. Po me shku për atë punë pa blek me taku milin. Edhe, edhe më zgjur është të, të vesh me autobus. Me autobus nuk bien sy fare. O ekër, në gjëmu, ke shumë barrikada me kalu dhe të më rishte mili. Po leq të sene, respektoj se i ke pas shok, HB-at, të njofim këtë për HB-a. Po S'po ti ta sa më thë. bodyguarda po, sa bodyguarda duhet me kaluan. Barrikada, jo bodyguarda, barrikada o ekër. Me Sa i bie numri barrikadës? barrikada, barrikada për cop, një barrikadë i ka dikon dhe dhe 12 gjujca ose 13. 13 është e vërtet. 13 gjuhë gati për aksion. Ama o gëq, atë kallëzoj diçka që ne kam do shok që asnjëherë në jetë s'kan gju për pjetë. Kanë gjuajt për çfarë? S'kan gju për pjetë kurrë, i kam do shok që për një me kurrë për pjetë s'kan gju. Veç drejt gjujnë ata. Me mua, unë nuk kam gjuajt asnjëherë në jetën time, nuk kam vrarë, nuk kam bërë asgjë, nuk kam prerë. A po do më rrej me një shok temi masi po lyp box, bro. Fer, a guxon mi dol fer një shokit tem? Pse do zihem me shokun tënd? Po ai shoku ja po thot hajde kur dush, po thot një me një, thuj box, masi po dëm. Okej, po të kthej përgjigje për një sekond, vetëm duhet të flas pak audiencës. Audienca, mua jeta nuk më ka rritur mirë, merr këtë në telefon, hajde më ndihmo, do, do zihesh me shokun tim. Jeta më ka Ja, rritur. ja, ja, a e preka telefonin njerëza, a e preka? Pa e di me këtë do zihesh, me 6 herë kampionin kickbox të botës. That's good. Na ma çmimin e lekut direkt e, Pasha familje veç me letër rëndon. e rreguojmë, na ma çmimin e lekut, pse jo, sportivitet all day. Tëre të i ki 500.000 me fitu ai veç 1.000. 500.000 në kartë. Futni Ti që pa pare. e 500.000 euro i ki me fitu, ai 1.000. So ishte në ti, hajt. No problem, let's have it. Unë Nuk po kërkoj, ai po kërkon me mua boxing. Po nga më e kështë qa po të them, veç shkruje Yll Maliqi pak që atë, që s'të veç me një qa dush ki. Se ta shkruaj as nuk O e një, njeh. o një, shkru në Yll Maliqi pak që atë. Gjasht herë kampion i botës, është kickbox kjo thotë e rreji. Nuk fash e rre, pse keni shumë qef me Po futi. ti më ti po merr hygjë me hi në ring, hajde si, si 10 sekonda qet jashtë. That's no problem. We can do that all Ai day. hajde në parking, a do me orë në parking e gji. Por zotin është e vërtetë që kemi shku në parking. O, o Bali, po të mute se ke një huq të keq, ke shumë qef flasësh mbi zërit, e, e urrej kur provojmë të futemi në luftë kush Në rregull, o Eker, në rregull, në rregull. Po një gjë kam filluar të kuptoj. Që ne keni qef me qas intriga që e fua e rref këtë e rref këtë, nuk po them me rraf njerit. Nuk është e vështirë të rrafesh të rritesh. Po që ne çdo gjë në muhabet është do rraf, do zihemi, do bëjmë këtë, do marr këtë në telefon. Po se mora kërkon në guq. Qa po të kërkoj, nuk, nuk po të kuptoj. Po ma shkrujt në koment, thuj Guqit një me një kur dush, është kampion. Qa po ai kur është kampion, kampion 6 botror, qa do me mua Po një po të ngacë më i breve që kam një shok që lipe boksa, në, unë nuk zihem me grushte. Unë merrem me piu piu. I'm not understanding man. I swear to you, I'm normally unë e kam IQ level e kam shumë të lartë. Kuptoj. Hey, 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 veç pak, veç pak. Kuptoj. Po pirunin e Semit, a ja ktheve? Nuk Pirun. Nuk pirun, nuk po të kuptoj ç'ne biseda gjithmonë vetet e njerëz. Flasim për mua edhe Po ty. dua t'i di me ime që i shoh, pse futna në TikTok del ti aty si guq të ful me pirun dur. Po veç veç me menu mi ai një shuplok për njërit atje në Dubai janë 5 vjet burr. Broski, I'm not understanding something. Brother, me, me pirën, ka e nis me pirën e iker. We've been live probably. Po zotën e madh, o Sami, apo merr në Dubai o vllo, 10 orë të ditën eci, 5 orë isha në kuqi, a s'ka ecë as ato 5 orë, po droma i bojnë o vllo. O goj, o ti Sami, merr mu në Dubai të ditën eci nëpër Dubai. Apo një në bob, jam Dubai e të eca eker. U ankoj ka të, po ecja për 5 orë të Dubai o vllo. Po më omër vllo se isha kënos të ecë të ditën, mos ja koj nonën, goj, që atë s'm ke pëlqy hiç. Tani ti do të provosh të ulesh mua apo? Jo, jo, po pse mu anku që po ecë në Dubai o vllo, në vendin më të bukur në botë. A ke ndonjë gjë me mua personalisht? Nuk po të No, kuptoj. no way, man. Ç'ne jeni kaq shumë ju të Shqipërisë kështu? Keni shumë qejf neve. Na futa cit ky. Nuk guxoj me. Po nuk nuk po të kuptoj, çdo bisedë që kemi bërë është bërë për njerëz tjerë, për meme, nuk kemi Jo, fol. jo, jo, çfarë meme, çfarë meme, është shok jam, mos e më tash ti këtë me kop memen e fundit me dole ma mirë. Po kallzëm o vëlla pse janë ku që ke ecë 5 orë në Dubai. S'ke ecë, e di që s'ke ecë, të kanë mojt me të atë mira. Unë po të flas si çun, çdo Po çdo me ditë qa pote o vëlla, ta jepi orën 800.000 euro qa pote. çdo bisedë që kemi bërë është për njerëz tjerë. Pse nuk di me fol Ale për vëlla, ti po më pyet për Johnny Blackun, po të kallzoj, edhe po të pyeti ty diçka për jetën tonë. Pyes për Johnny Black, unë po pyes o Bali, qa bën, si je? Edhe te më në ma qitë për Johnny Blackin. Johnny Black më ka shkru mu, më kanë thirr, mos ka njoh Johnny Black, jo bo. Po drejt kem, ka shkruajt në një kameraman mbase. As kamerman, ai që e fshin studion, garant. Mbase edhe në njëri që ka fshirë studion. Ku me ditë? Po kallzon tash ti mu, pse janë ku që ke ecë pesë orë në Dubai? Se më vjen një notë, të gji, më vjen një notë, mes me ditë. Pse janë ku o vëlla? Tën ditën kisha ecë. Veni ma i bukur në botë, s'pe di. O Semi. O Semi. Të marrësh edhe një herë Dubai. U knaqa, me ty më duket vetëm një lojë e kam ditë. Kjo vëlla, një veç veç që kërkoj që sa herë të është në live veç ky rrën serioz. Kejt kishin, veç ky rrën serioz o vëlla. A mundesh ta marrësh këtë manaxherin tënd të japi pak support se të kam smoke tre loja. Jo që po ta lidhi zhive me njerë se e kam këtë gjagjën sam, e kë më ma gju mu një lule ja di për nërë. Ta lidha zhive, se e hongre fure luve. Gjagjën sam, e di që s'hargjoj se ti e kardire i TikTokit të gji. O gjagji, ta gëj si kuqit, qa ka hu? Re, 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 re në luj, re në luj, tash ta lidhi zhiven. Big Fabio, thank you. Big, thank you for the Re në contribution. luj, ta lidhi zhiven. O Semi, ka dhë ishtina pak qa këne ka hup si, si shok të fort. Inshallah më rezot e bëj një shok si Semi të fort qështu. Faleminderit. Big Fabio, thank you broski man. O Semi, karderi TikTokit, që kur t'jalë shënë që tash në TikTokun e vera, sa shë ky zhiven e O Semi që të ke pasha familjen se jemi keq të. Por nuk është ndonjë gjë më se Bali e ka si personazh që e përmend këtë është është kar, ajo e, që qysh e ka ndërtuar vet Bali. Bali do bëj tijen edhe faleminderit në anë në respekt për Balin se po mëson dhe mua që duhet të kem më shumë durim se këto janë gjëra që ndodhin gjithmonë. O ti thuj qa dush, e më nëvë qka dush, unë veç jam të imitu, kërkën s'jam të e dëmtu, as të e shoh as sen. Krejt jam veç të imitu qa kom po, qa kom ni. Subhanallah me. Po si po duket karriera që po ja nis me Qysh? si po duket karriera që po ja nis me imitimet, vetëm mua Ai që, ej, o babla, ka di qa do me thonë puna e imitimit. Ke talent o eker, hajtë imitë ma ti mu një, hajtë veç një. nuk i bëj imitimet se profeti joni kishte shumë urrejtje. Ani mulla Naser, ani këtë femna desh, po dhe me ime femna desh, o mulla Naser. Po kam qef flas me goca para 10 Po, vite. goca që i kanë vu gjyksat këto, apo? Jo, ato që e di unë vetë qysh i largoj. E mëre, e mëre mulla jo, mulla Naseri jonë. Nuk jam nuk kam thënë që jam 100%. Edhe Po ti je mulla Shefqeti, Krasniqi ti, i TikTokit. nuk jam i Krasniqit, jo, e dini shumë mirë kujt jam e kush jam. Goq boshnjoki. Jo, jo. E qa je o vlla ti se s'po të kuptoj o burr ti knena po thu kështu knena po të shoh me femna hajde ju dy gocat mos rrini me Klevin hajde te baba te te baba hoxh. Nuk është mirë me fol me goca tani, duhet edhe me ndenë. Jo, jo, vetë kur janë deshën jo, mos me goca deshën. Hen me to, s'ken ty të ka je me hi, prit me kanë tjetër. Në një shoqe, qasim në një shoqe, flasim. Qasim, më që se qasim, na, na lelojnë, na bëdës ta lidhe zhime se sa mirë të na, na lelojnë. Do me ndalu lojën. Ma mirë se ta lidhe zhime. Okej. Se të nora s'ni prisha vjetër. Sikur e ndjeva pak të presionin e kësaj loje, mbase mund ta fitoje. Ja, Sami, Sami ta ta kërcet TikTok univers i korana. E kom po edhe këto, bo. Që të ka dek berberi, apo? E qa u bo që e qitë që të fëtë, qa, qa me bona? A goq? O goq, qa me bona tash o vlo? No, no. Iku të merr biskotat. Ka ikur të haj biskotat. Po provoj të haj qik biskotat e mia dhe unë. Sali, a e di si me? Ha, Eger. Do bëj edhe unë një telefonat tani jo. Ja, ja, mos e thërr kërkon, po lyna fer. Ja, e di si jam mërzitën, se të tërë juve vetëm me telefonata keni njerëz, unë tek punë gjithmonë kam lënë që të Valloj me thirrën e Samin ashtu atë menaxherin tem të lidhi pa blek, s'po du mi. Bëj një telefonat tani Bali. Jo me të lidh zhivën, po e ke dëgjuar atë memen, kapeni, lidheni se do ta Po, a, pritësh pak. Prit tani, sa të vë karikimin. Hajde tani. Okej. Më se që na bo me telefonata, prit. O ja nise ti ke faj. Valloj në kërkon se thirra, veç tash e bëj një telefonat se bona. No, no. Njerëz, ç'tash ose kurrë. Veç t'i shkruj xhaxhit tem, nashta ko vakt. Okej. 3100 veta, um, ju lutem shpërndajeni pak live-in, do bëj edhe unë një telefonat se tërë u morëm me telefonata. Ajo unë jam i vetmi që s'merr një telefon. Mirë? A e bone telefonatën? Ja, tani po mirë me telefonatën. Te kap me smoke. Ane, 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 kejt le të më lidh ajo, është shoku jem ajo, s'ka lidhe. Po ngëm, te babla kur i ke pos 80.000 veta, mos i ngë tjerë, apo din se ata kanë pos probleme me tjerë. Ti shka ishe, shka ishe kongë për inatit shokëve. 30.000 pik ka me smoke. Aj të këshirë. Po, të livi do nxjerrë si ajo meme. Lojë thjeshta ka 20 30 mijë, 50 mijë shka, jo shok, pa hajtë se nesër shimi. O, o Bali, do dalë si ajo memja, kapeni, ndiqeni, hajt ta lidhim. Po, po, hajde, a pse që 4 vjet në rrugë, hala nuk po shënë sen. Por edhe unë kam që 13 vjeç burgjeve, po po të them, më dëgjo mua. Bëj sikur je i smur, mos e loz lojën nesër. Do të smoki. Me që të sen kë u pajtu me HB, bravo. Sa që ka të dole mirë, ja keni ishpi livdana ver. Sa është po më pëlqen, e ke pranu si janë të furt. 10.000 vet me 30.000 pikë. E pranoj ma në fund, tash të HB-a, tash të pe gjun lovin kështë HB-a të ka me të sakatu, ty ja blen shokët e mi tash të, kur i ka ro foma. Nuk guxon njeri me në sakatu me më në smoke mu. Po, dëgjo pak. Po çfarë smoke ne më hajde nesër në Big Match të kallzojnë ty kush po smoke. Ore, ti po vje me 30.000 pikë te unë loze 4 lojra. Je i lodh. Po shok kam Big Match, a kupton s'du mi thonë më gjumë, s'du mi thirr në WhatsApp njerëzit, hajde se duhet. A, a mund të mësoj diçka para se t'ikësh? O s'ki qa mëson ti ti tash ja ke nis me in TikTok. Jo tired. Okej G. Faleminderit. Subhanallah man, selam aleikum. Aleikum selam wa rahmetullah. Deri ditën tjetër.